Në fakt, protesta e vetëvendosjes ende nuk ka filluar këtu përballë hotelit ku po mbahet takimi informal i tre liderëve sonte. Në fakt, takimi quhet të samiti i katër liderëve të Ballkanit Perëndimor, siç është kryeministri shqiptar, kryeministri i Maqedonas, presidenti i Serbisë dhe presidenti i Malit të Zi. Por ky i fundit ende nuk ka mbritur në kryeqytetin shqiptar, do të mbrit nesër në takimin zyrtar që bëhet në prefekt të Mini Shengenit Ballkanik, kështu që tashmë në Hotel Robner pas shpinës time ka mbritur kryeministri shqiptar, kryeministri i Maqedonas Zoran Zaev dhe presidenti i Serbisë, i cili ka qenë i pari që ka hyrë në këto ambiente, Aleksandar Vučić. Protesta kundër tij e vetëvendosjes ende nuk ka filluar, por ka filluar të grumbullohen pjesëmarrësit e parë të degës së vetëvendosjes në kryeqytet. Ndërkohë që samiti do të ketë sot këtë takim të parë informal me tre zyrtarë, siç e tha kryeministri shqiptar, homologu i Maqedonas dhe pastaj presidentin të Serbisë, ndërkohë që në orën 19 është parashikuar një takim publik për në sloganin "Ti zoti jesh kurve", atëm siç quhen tashmë të gjitha takimet që qeveria shqiptare organizon me të gjithë ata që zgjasin dorën për ndihmuar Shqipërinë pas dëmeve të tërmetit të 26 nëntorit. Ndërkohë që nesër është pjesa që vazhdon në mëngjes me disa vizita në vendet e prekura nga tërmeti, kryesisht në Durrës, dhe sërish në orën 10 e në orën 12 nesër do të ketë takime që i dedikohen tërësisht bashkëpunimit rajonal dhe zonës së quajtur Mini Shengen Ballkanik, për të konkluduar në orën 13:15 minuta nesër, ku do të ketë një konferencë përshtyp të katër liderëve pjesëmarrës në këtë summit. Kështu që në prezant filloi aktivizmi i vetëvendosjes kundër zotit Vučić, se teksa duhet teksojmë që Kosova e bojkotoi këtë takim, siç nuk mori pjesë edhe në takimin e mëhershëm në Novi Sad, duke thënë se vlerëson marrëdhënie të shkëlqyera me Shqipërinë, por nuk mund të marr pjesë në një tryezë me Serbinë, në kushtet që Serbia nuk po ecën përpara në njohjen e Kosovës dhe në dialogun dy palësh për marrëdhëniet mes Serbisë dhe Kosovës. Ndërkohë që edhe Bosnia, e cila ka problemet e saj që njihen tash probleme historike me Serbinë, sërish nuk është bërë pjesë e këtij formati. Po, Esuna, është vërtet kjo informacion që sapo solle, Kosova pra nuk ka marrë pjesë në dy takime, takimin e parë në Novi Sad, datë më pas në Ohër, dhe këtë e theksonte edhe presidenti Hashim Thaçi në deklaratën e tij refuzuese për pjesëmarrje. Unë të falenderoj, t'i kërkoj linjen sa herë që të ketë zhvillime dhe kur të filloj protesta e vetëvendosjes. Ne unë kujtoj, do të kujtoj vetëm për teleshikuesit që për këtë çështje do të flasim pas pak në këtë studio me gazetarin Gzim Podgorica. Ne do të kalojmë një ndërprerje publicitare, rikthehemi më njëherë pas pak.